الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا شفيع الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تكون الله عز وجل صلاة السلامة لكل جميع النروار تكون شبير بكورة محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام وميلة ستي أصحاب تتي لجزء مسلمان تنديك سنة تتي نروار إمام جميع سكسنجنة نروار كتار نور إمامة dëruar në bashkëpisedus, të dëruar në qëllar, imam lerë, të dëruar kretar qamirës, dhe ju të dëruar qëmat, kemi nderin që sonë të jemi të buar që të shënojmë ditëlindjen e njeriut më fisnik, njeriut më ndritu që shkeli si përfaqën e dhejut, Muhammed Mustafa s.a.s. të cilën Allah azzawajal e dërgoj më shirë për botrat, nuk është ditëlindje Muhammed s.a.s. kjo e cilë shënohet, kjo është ditë lindja jonë si ka shënohet, a që me lindja në Muhammed a.s. edhe ne kemi lindur, përse dyti. Të flasësh për Muhammed a.s. duke pas për asyrë se janë shkuajtur vepra, vepra e 100 tonelata, 14 qeku i kanë shkuajtur miqt e ti dhe kanë shkuajtur armiqt e ti, i vetëmi njeri, cili ka hapur biografin dhe jeçkrimin e ti, para miqve dhe para armiqve, është Muhammed Mustafa a.s. Njerëzit kanë studiuar një shkimin e Muhammed a.s. kanë munduar qofin anë pozitive e veçanërisht jo muslimanët, orientalistët të ndryshëm, intenca atyre zërë ka qenë që qofin a mos balë ka në një njohë, a mos balë ka në një tankë në një shkimin e Muhammed a.s. Në dajë themi edhe është pështirë, e nuk mund të themi asgjë më tepër përpos që atë që kini dëgjuar nga imam juaj nderuar Rehan Efendiu, e vitin cili ka ligjëruar këto xhallar të tjerë, përpos që jemi tubuar këtu në këtë vend, ta e shënojmë duke lutur Allahun Azza wa Xhel që këtë pranje të bekuar të 26 janarit, Allahu Azza wa Xhel këtë takimin tonë të sonëm, inshallah e regjistron si dëshmi për veprat tona të mira dhe si dëshmi që ne e nderojmë dhe e përkujtojmë Muhammed Mustafa alayhi salam. Andaj mos pritni diçka më tepër, pas rrët që e kërim dëgjuar nga hoqë e juar edhe më herët. Të flasësh për Muhammed a.s. është derë dhe është plasi. Jitën ko është përgjithsi, sepse flasëmi për figurën më markante, flasëmi për njërë në cilë Allah azzawajal në thanë, wa ma arsalnaka illa rahmeta lil alamin, o Muhammed, ty të kemi dërguar, vetëm se më shirë për botra. Këtil është Muhammed a.s. Do mundohem e që në pikat të shkutra, të japëm në thotë disa spjegime të nevëshme. Qofim karakterin e ti, qofim komunikimin e ti me fëmijët, me kafshët, me njerëzit, me gra, i dhazurimi ti, si ishte Muhammed a.s. si ishte drejtësia ti, në qëfar mënyri i zgjithë problemet, ka që kjo i vërtet është një model i pashtërshëm, sot e kësoj ditë dhe ndërë ditë në kiametit, model më të mirë se sa jetën e ti nuk të gjemë edhe nuk gudzojmë të kemi. Yli jonë i Hollywoodit, yli jonë putë me qenë gjithëherë edhe i trive, edhe i jetimëve, edhe i të varfërëve, edhe i të pasërëve, imamëve, haqilire dhe kreve, të gjithë kush Muhammed a.s. ka që është modeli jonë, edhe atë model duhet të ndjekim. Aty e gjemë vetën edhe jetimi. Jetimi i kohë së sotit, nuk do të mund të gjemë në një arsye, me thonë se unë linda jetim panan edhe babab, edhe nuk më mundet me gjithë uzimin kafeja. Si nëse do një jetimi të gjejë si shembol, e gjemë Muhammed Mustafa a.s. a i lindi babab, a i asë një herë, nuk ka arrit me thonë fjallën bapë. Edhe pse ishte i vogël, qysh në mosh të heshme i mdic edhe nana. Për këtë arsye, thot për nga mërë a.s. e debe një robbi i fëhse e të edhimi, më edukoj zot im dhe ishte edukuesi më i mirë. Muhammed a.s. fjallën e parë dhe thonë, rabbi, rabbi, zot im, zot im. Edhe shumë rekulli që nuk do të dalën në gjdo detaj, sepse nuk në premton koha, me nda 20 minuta o të themi, por vetëm se të prekim disa segmente për të hapë edhe diskutim. Emri Muhammed a.s. nuk është rasi, pësaj emre ka Muhammed Abdul Mutalibi, gjyshi ti në nësat, kur ja vëndoj këtë emër, edhe e pyëtën se pse për e vëndon emri Muhammed, a e tha një fjallë shumë të bukur tha. Këtë emër tha nuk e ka pas askush, dhe e vëndoj emri Muhammed, rëgjeën e juhme dhe këthiren fil ardhi o fis seme,
me shprejtë që më shumë ti për të lavdrohë në tokë dhe qejtë, po më thua një vlezër, cilë është emri i cili më shumë ti përmenë si përfashën e dhe jo? A nuk është emri Muhammed Mustafa s.a.s. A nuk ledzohat mërënda e zonit pesar e emri Muhammed s.a.s. A nuk ledzohat mërënda namazit që kemi sunetet edhe namazet dhe ndryshme që kemi ku ledzohan salavatë për Benjamin a.s. A nuk është rahmet për ta të thuan salatë dhe selamet për emri Muhammed a.s. Besimtari i sinqerit dhe i vërtet dhe i mirëfillë. Çdo herë kur thot Muhamedi, ja bashkon gjet alayhi salatu wassalam, atë ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi man salla alayhi marratan sallallahu biha alayhi ashra. Ai thënë një herë më dërgon mua salatu wassalam Allahu azza wa jall. 10 herë ata më shëron. Sa Allahu azza wa jall ka marr obligim për vetveten. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahu azza wa jall dhe malaikat e tij. Allahu dhe melekët i sallun ala nëbi, i dërgojnë salatë për Muhammed a.s. Ja ejuhalladhin aminu, o ju që e besoni Allahum, sallu alaihi, o sallimu të slima. Dërgojnë salatë dhe sa ma shumë selamu Muhammed a.s. Rëndajnë të mëkoj që të themi, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin, kama sallajta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin, nëjka hamidu majid, wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin, كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد لكفراتي ما مضيت المسلمان اش نيري سيدي كون ندجون امر بيغامير ده نو كي تشان صلاه والسلام تو اش نيريمي و دشم تا فيتوي برحمتين الله عز وجل دوت بسيتار دوت مسلماني ده نو كيمي في دوشيمي تش نيرزي تش فريكونتون جامي جدو هر اي تشاي صلاه والسلام بيغامير عليه السلام Jetimi mund të gjej shembull te pejgamberi Alayhis salam. Edhe i varfëri mund të gjej shembull te pejgamberi Alayhis salam. Me dini që pejgamberi Alayhis salam në moshën 8 vjeçare është kujdesur dhe është angazhuar në ruajtje të dhëmve dhe dhive. Pejgamberi Alayhis salam ka dalë në kodrat e Mekës dhe ka ruajtur me parë, ka ruajtur dhëmt edhe dhikë është për kujdesur. Pejgamberi Alayhis salam është marrë me biznes, është marrë me tregti, por në formën më të mirë ja ka thënë Padronës e zonjës Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Pejgamberi alayhis salam ishte i mëshirshëm, ishte i mëshirshëm me fëmijët. Kur themi i mëshirshëm, ndaj fëmijëve dhe me fëmijët. A mund të imagjinoni ndonjë kur shteti, a keni lexuar ndonjëherë një kryetar shteti, një imperator, një filozof i madh, i cili në biografinë e tij nuk do të mund të gjejë sfat ndonjë dëm. Ka bota ka njohur shumë filozof, shumë shkencëtar, shumë matematikan, shumë sundimtar ka një botë, por shifët dhe analizohet jeshtimi t'yre, qërë dhe qifët se dykon në thot ka pas një dhehet, dykon ka pas një dhamë, dykon ka pas një qëka. E nga mërë Ali Selep Selem, besoni që edhe arzvesht e ti në më të mëj janë përbul para jeshtimi të ti, sepse nuk ka mbet asë gjë. Ka jetë e nga mërë Ali Selep Selem, e cilën nuk është të regjistrume dhe cilën nuk lecohën. Masë mirë ti që e kanë përcil jeshtimi ti kanë qenë edhe jetën bashkëtore, edhe marrëdhëniet intime, edhe gjumi i tij, edhe fjetja e tij, edhe raportet e tij, të gjitha kanë qenë. Ky ka qenë një rrezik i madh, por ja që Allahu Azza wa Jalla bën që biografia e këtij njeriu të shpalosen, të lexohen, të shihen deri në ditën e Kiametit. Kur themi ishte i mëshirshëm, mund të imagjinojmë grupin e ulëmorëve të Kiametit sallallahu alaihi wasallam, dhe i shef disa fëmijë duke lozme dozoj. Edhe njëri e kishte marrë një zot, një trumçak në dorë me shpas, e thotë pejgamberi alaihi salatu wasallam duke ecë Allahu e bën në thasë sebeb që ajë trumcaku i madhë në anë atyre zëjve të veqëm i mëshon tokës ashtu përshkruat në jeqkrimin e ti të i bën nishakut përshkruat ose i ka i bën hisham e falit i ka mëshon në thotë me flatrat tokës dhe për nga mërë Ali Selet për Selam e ka kumëtuar thotë se kush e shqetsoj këtë trumcak dhe kanë thonë, ja Rasulullah thotë filan gjallë, filan gjumë thotë qëka është halit? A e kështë marrë atë volë, më thotë subhanë thotë, liraj thotë sepse islamin e erë në mësot një dhe. Për nga mërë Ali Selet, pësë në është nalë dhe rrugës duke shku për gjemi kalos me fmi, kalujt me fmi të veqën. Ka të regunë, më thotë, një një lëj komunikimi, se edhe pse ka qenë për nga mërë, të mundësh me qenë hoqë, e mundësh me qenë mufti, mundësh me qenë oficer, për raport me fmi të dush me qenë një prejnë, dhe të duhesh të lëshosh në nivelin ati fmiu për të përfitu dashuri, zemrën, besimin edhe kështu më bëra. Për nga mërë Ali Selet, për selam, asë njëherë nuk ka qenë lyksar. Asë njëherë për nga mërë Ali Selet, për se nga që më flasmi, i tilë ishte Muhammed Ali Selam. Për nga mërë Salomon Ali Selam, asë njëherë nuk i ka pranuar së raka. Asë njëherë nuk i ka shtridor, e ka pranuar e dhije. Edhe zatën të thotë se për të kaluar në Islam, kërje rabini që fut,
i cili ishte si e përmendë dhe hoqa ka qenë trefise në Medine, visi i Benu Kareda, Benu Kanifala, Benu Nadir, trefise hebreje ka qenë në Medine, të cilët, me gjithë të nuk ashtë që të diskutojmë, ka narë në Medine për prit dhe për prit kur do dalin në skenë, e nga meri i fundit duke menduar nga beni Israelet, do të amarin dhe të dasëndojnë botat, për këtë arsye kishin narë. Dhe Abdullah ibn Selem ka qenë kryerabini që këtë njohësi më mirë i Teuratit, mes qerash, ai më thot e teston pejgamberin alayhi salatu wasalam duke asjell dohur më thot se ta sadakat e thot sadakan duke marr mi si pejgamber. Kto e ka kuptuar më thot se ai nuk është më thot një dilingji por është vërtet çfarë është një pejgamber nga pejgamberi të Allahut se ojë nuk marrin sadaka. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i thjeshtë në jetën e tij, edhe pse ishte komandant, edhe pse ishte bushtetë, edhe pse sundonte një botë, edhe pse ishte pejgamber, ai ishte aq i thjeshtë sa që përshkruat në detaj, a i ka arnu qërapa, ka arnu pantole, a i ka kemë në tësat gjërat të cilet kanë qenë të glisur, kanë qenë të gjërë, a i ashtë quë dhe nuk ka shkohë me një mëllë, a i ka pasru vlomën, i ka ndihmu, bashorteve të veta, a shpesh herë ka marrë dhe kazi, ka bëhë dhe ka pregatit ushimin, edhe pse, në shtëpinë e Rasulullah alayhi salatu wasalam, a dini qërë në tësat gjëmat, kur lezojmë dhe dy mujë kanë kaluar dhe nuk ka shdhe zjarë, jo zjarë për të ngrosë, sepse s'ka nevojë më ngrosh kratin, ka qenë temperaturët e larta, por nuk ka shdes 2 muaj zjarë, zjarën për të bëjë, gjellë dhe për të bëjë jemek. Në të 2 muaj ditë Muhammedi Ali Selejt, nëse me qëfar ka jetuar? Ka jetuar me qëmsht, ka jetuar qëmsht në devës, edhe ka jetuar me qëfar? Me kurma. Në të dhe, shpesher ka dalë rrugës Muhammedi Ali Selejt, e kanë djerë uri, e kanë djerë rrugës, dhe kuri ka takuar edhe 2 vetë gjerë, kanë qenë e bubekri, por në tërta natës, pa, edhe jam me selam njëri që ditë kush i e ti me vëllët, do të Ebu Bekri, po ti kush i e o meri, sa të njëmë të të bëjë që këtë i dakë, do të jarë në rafa, neve thot në kanë djerë, thot Uria thot në rrumë në kanë djerë, subhanë dhe, Uria thot në kanë djerë, a mund të imaginë, njëri u cili kishte dënjarë në dorë, nuk kishte për zirë ushqim, kjo fletë për mashtin e këti për nga meri, sallallahu alaihi wasallam, ashtë për Rasulullah alaihi wasallam, nuk i ka përqyër asë njërë lavdrimi, dhe ka përqyër, ta lavdroni ata, la të traumën e ka më atërat e nësara Isa për Marjan, o lakin një kulu, Abdullah o Rasullu, mos më thët glorifikoni, dhe, mos më lavdroni aqtepër, si kur se vepruan të krishterët me Isa në birën e Mërjemës, përthuani Muhammedi kush është i tërguar i Allah dhe robë i ti, ishte i kuptuar shumë dhe ishte falës, Muhammedi alayhi salatu wasalam arriti të zgjidhë devitet dhe mos marrveshët më të mëdha të cilat paraqiten në kohë. Në moment aty për aty. Unë e kam gjetur në zotë ka përmendur edhe Fethullah Gulen një vepër të shumë të bukur, që sot duke shpëtuar nga një shembull shumë interesant, jep disa shërime të bukura në betejën e Hunenit. Detajet të cilët mund kanë kik, sot se muslimanët në betejën e Hunenit natyrisht që kanë ndodhur pas lirimit të Mekës si betejë, edhe kanë arrit të zojnë, në mësot, plaqkat e luftës të cilët i kanë marrë. Tu ashtë parqit e kontesi, dykon 4.000 deve, bi 24.000 dhenë edhe dhi, bi 4.000 ok, arjë dhe argjenë, nuk e di se sa vlerë ka pasë e pot, dhe ku ka fillu të antaj plaqkat e luftës muhajgjereve dhe mësarve, Rasulullah a.s. armijgjive të djehje deri djetë të cilët ishin, dhe sa po këshin kaluar në Islam, e Busofjallë që jem 100 deve gjemat, shumëbare ka po, sepse e cili ka pas një deve atë kohë, ka pas vlerë, së kur e pas një kamion, si një kamion, e bjallon dykuj 100 deve, e dykuj 200 deve, e dykuj të bjallon, 1.000 copë dhenë, e dhije, kështë më rratë, edhe krejt atë plaqë, pa ndalë për nga mërë alisë dhe të përse vërë të qereve të Mekës. Këtu në nësot filluan e carët të diskutojnë, edhe në mesin e ty e kishtë e njërës të cilët filluan të zonë, ja që Muhammedi alisë dhe të sënëm, po në ajin hatë. Po ka pas për atyre burëve të mirë, kjo është një mesaj shumë e rëndësishëm. Edhe thënë, ja Rasul Allah, ka fillu të flitën në mesin e gjematin tëndë, në mesin e nësarëve, se ti po jep privilegjima te, po ti po i nërën me plashkën e luftës. Muhajgjirët, ndërka që nësarët i kiran me një anë. Muhammed Ali Salatu Selam, së ku se përmin autori livrit, Fethullah Gulen, thotë, organizoj thot, një takim për nga meri sallallahu alaihi sallam, enkas vetëm me nësarët dhe i shkoj i troqë, kam dëgjuar se ju po flitni kësisoj, se onë jam duke i privilegju, jam duke i privilegju muhajgjirët dhe ka që u i kam kam. Tha o e nësarë, a ashtë e vërtet se u kam gjithë që u të pauzuar dhe i uzovar, a ashtë e vërtet se u kam gjithë që u të përqarë dhe u bashkova,
Ashtë avartet se ju e gjitha buz greminës ku që i futët manipuloni me juve. Dhe ju bëni të lufta ka 200-300 vite, dhe unë i eliminohet, të thotë, poja, Resulullah. Ju do të mund të thoni, thotë, pejgamberi alejhi subhanallah, e përmend edhe këtë rast, thotë, ju do të kishit mund me thoni, ja, Resulullah, edhe ty erdhe nga Meka i pastreja dhe të srehua, edhe ty erdhe nga Meka i vetëm do të bën familje dhe rreth, dhe ty erdhe nga Meka, këto fjallë, i thotë, Muhammedi alejhi salatu wasalam, nuk lem që me mbyllë si rast, thotë, po, a nuk ashtë mirë, që me ke linë, do të qëkojnë shtëpit e tyre, me dhi e me dele e me deve, ndërka që ju do të kthehen në Medine, në Muhammedin a.s. Kjo thotë, nuk është pasurin, në thotë, një përqari e cila kishte mund të ndizej në atë moment, e nga mërë a.s. I mshoj, në thotë, drejt për drejt i problemit, edhe mrende 2 minutave, e zhidi këtë problemin dhe e shuajti asmërin. Wallahi, tha, po qëkojnë tha me një rrugë, tha ensarët, edhe me një rrugë muhajgjirët, ta unë dëshkoj e tha në rrugën të sinën dëshkojnë në sarët. Këtë e tha Muhammedi a.s. Apo ju a nuk jeni të lumëtur, sa që unë do të kthehe me juve në Medine, nërka shme të elit, do të qkojnë me dhejt edhe me deve dhe përshmetit e tyre. Edhe filluar në sarët të e kuptojnë se kjo ka qenë një keqkuptim dhe një intrig, por që Muhammedi a.s. e bëri nga që kishte një vizion të lakë. Pa ashtu rasti i cili vlenë të analizohet, rast me cilin do duhet të ndërtojmë strategji të veprimit në të armën, ne si oqëllorë dhe si mandë dhe si qëllatë që më rohë, mërveshja e knatsis e cila është kuajtur në thotë bej ato të duhe, mërveshja e knatsis, ka qenë një traktat, ka qenë një pak me spalës në islame dhe asaj kureshite. Imaginoni, Muhammedi a.s. tërhiqet, ka që ka qenë kusht nga pala kureshite, kur do të firmoset dokumenti, nësë që ndrojnë në fund firma për nga mejtë a.s. Muhammedun Rasulullah. Në thënë në ty së njohë me Muhammed Rasulullah. Po shkruje Muhammedi i birë Abdullah. Së të nga mejtë, ok, në rejro, thërë. Shkruje, thërë, o Ali, thërë, Muhammed i bin Abdillah, Muhammedi i birë Abdullah. Gjdo dokument për nga mejtë ka vullos, me vullë të ti në cimi ka shkujtë Muhammed Rasulullah. Pala Kureshite nuk i ka njohë këtë mesej. Në këtë ras ka reaguar Hazret Omej dhe thënë, ja Rasulullah. Si po japim, si bëjmë kompromisë, pëse distancohemi, pëse lëshojmë behë para palës kureshite, pëse të mos qëndrojmë Muhammed Rasulullah. Dhe kërë të ashtë me shkujtë Bismillahirrahmanirrahim, kureshite të thamë, krejta i pranojmë, Bismillahirrahmanirrahim nuk e njohim, por duhet me figuru Bismillahirrahmanirrahim, më thotë me nga mërë të qëmejë. Dhe prapë në këtë rast, reagojë i Bubekri, reagojë Hazret Omeri, Hazret Omeri ishte i ashtë, ishte. A qena si buri i cili, si ku se përshkruhë në rikët historisë, mi janë gjithë devas për brinja dhe qafa një ka ngutë, a që ka qeni fort a zhjithë të mirë. Edhe devë e ka prëptu për tokë, a si fort të ka pëtë. Nuk ka mund të apërbalojnë të ketë për shtërësim në sytë a zhjithë të mirë. Por Rasulullah Elis S.S. ka parë në qëka edhe malë. Mërënda një vitit, kura është në shku qajtë traktat, kaluar në Islam, kokat më të majet të kufrit, Amar ibn Az, Khalid ibn Walid, edhe fiset qera arabe, edhe mërënda një vitit në dojtë hap hapsira, kryen kushtet dhe rrethana që islamin të të shtrihet dhe përfalizohet të treja. A që hoqë e kërë përmin edhe rrasën e Amr ibn As dhe kam Khalid ibn Walid, përshkruat shumë bukur, subhanallah. Kjo është një shtrija dhe urësia në komunikim me armisht më të madhe i ka thonë Amr ibn As dhe të bëhë Amr thotë, Wallahi thotë, kërë ka arë tjetë dhe në pranë njësërëm dhe bëhë Amr thotë, Wallahi thotë, në jam që ditë me tje, qysh mundën e njëri kimen që si kur ti, mjë në shtri i dhe putë. Thot kjo, kur thot kryesën ka hi, thot muhe, e ka nderu Muhammed a.s. edhe armikun matë mati, si një kardin e shtu, thot, vallaj, thot, musëm ka hi në krye, një njeri menqër si kur ti, thot, një në shtu, thot, lidhive dhe putin. Edhe Khalidin, thot, ja Rasulullah, thot, lute Allah, thot, mi falë gjuma që e kam bëthot, o Khalid, thot, pa nuk e din se Allah, thot, el Islamu, jem huu ma qablehu, au je gjubu ma qablehu, Islam i falë dhe ishtuje në gjuna është e kanë qenë më erët. Thot keshpat kam luftu, thot, edhe ja Rasulullah, thot keshpat nuk e për jo, thot. Nëse ki luftu, thot, kundra Islami, shta është luftu, thot, për keshpat, thot. Me keshpat, thot, luftu, thot, për Islamin. Dhe Muhammed a.s. ishte një veqori, u jipte epitetin njerëzve, u jipte veqori njerëzve, i dinte dalimin individuale karakterit e njerëzve. Dhe Khalidin, nuk e bërin me transmitu hadithe, po thot, ti ke me qenë komandant i kësaj ushtrije, famale, dhe quajti Seifullah, Hamzën e quajti Luan i Shkretinës, e quajti Luan të Zotit, madhën e bëri, diçka e bëri ambasador të Islamit, dhe tha, a'lemu ummeti bil halali vel haram, ma'adhi mën gjebel,
njëri më i mirë që din halalën dhe haramën në umetit tim është Muadh ibn Jabal. Një sahabi tjetër kishte që i dinte sekretet edhe kështu më rapse. Kjo ka qenë ajo veçoria e pejgamberit alayhis salam, sicili njëri ja ka dhënë në dhot e bija ja ka dhënë vendin e duhur të cilën është dashur ta ketë. Pejgamberi alayhis salam kishte edhe guximin e madh, pejgamberi alayhis salam kishte edhe i drejtë dhe nuk bënte kompromise asnjëherë kur vinte në shprehje zbatimi i drejtësisë. Sa që thuhet për një rast që është transmetuar, ka qenë fisi Ben Mahzum dhe një vajzë ka pasur me Fatime dhe kanë shkuar dhe kanë këshyrë mësit me qupe nga merit, hajtë mësë ja presin dorët, sepse kjo vajzë edhe nga fisi me në thotë fisi ki tretë për nga nami dhe autoritetin në meke dhe ashtë lepër ashtë i drua Rasulullah Ali Sallat, mësë në mështë që ka thorët, Wallahi, lau emne Fatime dhe binte Muhammedin sarakat, lakan ta këtu e dhe Allahi tha, dhe Fatimi e vje Muhammedin, po të vilte, kishtë për që apre dorë, fa, in në më ahlek e koblekum, ajo të cilat i ka shpatuar popujt para jush ka qenë, sepse nuk kanë punuar si pasparimi drejtësis, ka që kur ka vjedh, mes me tyre i pasur i kanë qenë sy që kanë falë, kur ka vjedh i varfër i kanë varfë, i varfër nëse ka vjedh i kanë ekzekutu tënë, por islami të atë është drejtësi. Me nga mire a.s. Soj njëzë se tu të qenë me të pritës, e njef apo nuk e njef duesh me qenë me të pritës, ka qenë në kbiqa është pjesë e islami, për Rasulullah Ali s.a. me një ditë të bukur, me kërni ku minu billahi, o ljomi të atëri, fe lukrin të dajveu, e cilë e besën Allahun, dhe ditën e funditën, e të ndëroj të musafirin, subhanallah. Në thupe kanë thonë Muhammed Ali s.a. Hadithet të cilët nëse fillojnë, t'i ledzojnë, vetëm t'i ledzojnë dhe t'na që shpirtin, po kur do fillojnë t'i aplikosh ato hadithet, të ndërtojnë sistemin e vlerën, nga që këto fjallë që i themi për të ditë kush është ai njeri dhe qëfar ka porosi të njeri, ajtë njeri ka dhënë porosi dhe natyra morale të cilët ne nësot dhe duhet t'i zbatojnë. Shtrojnë vetëm këtu dhe t'nalë një segment, vallallahi kemi arë në atë të rejtë sot, që me bo që me lakon dy kush telefon, po vim të shpia, dy e mërë atësit në telefonin, kam termin, jam i zanë, kam e shumëtu, kam e bëni harë, aja kjo, ja i lëtë dhe jemi mërzit, subhanallah, jemi mërzit në thotë në musafirës, që kime arë atë dëreqe, po jetojmë pa islam, e nga meri alisë e islam ka kushtuar rësit pas të ti, a mund të imaginoni që më, vetëm një segment analizane, a pastrohet njërë mëse mërë të emu? Jo, në di që s'pastrohet në mërë të emu, e kryim një obligim e zavënëson abdjesin, a pastrohemi kërmonëmi të emu me lehe, qërë pastrimi është me lehe? Nuk është pastrimi, por Allahu e ka bërë këtë fe aqë të lehet, për beduinet të cilit ka jetuar shkretin edhe për njëzit që jetojnë në akullaja, nëse nuk gjejmë abdes, e ku dhe gjejmë Allahem a beduin i uj, mes të shkretinës, ku dhe gjejmë procka uj, ku dhe gjejmë pusë dhe bunare, sa bure me uj duhet me nga ku devet veta për me bua të rrugën e trektis, Jemen, Mekka edhe Sham. Dhe Allah ka thonë, pa ju jetojnë një shkretin, ju e kini zalin, nëse do një t'i bindri në shua një zotin, e kini zalin leo, vetëm prek një ftyrën, ashtë një dëshmi se ti do në të adhërosh Allah në azze o gjemi, por i mësoj muslimanët, se si me shpëllat gojën, se si muslimanit të i shpëllat unë, vetëm të analizosh qëshën e abdesin, kjo është mrekullia me malë, unë edhe fillove ka njëherë bezdisem, kur bëha është në kësa reklama, kur ndodhi gripi i derëve që u glorifiku, a që tepër që s'kishtë lidi, kjo? Kjo është vetëm se me shqit i lachën, fabrika, industria, farmosodike, me shtu profitin e vetë, nga të regoshin edhe të këja, edhe me dhjove qërës se qëka du mi bën këtë ras, e bën këtë ras du mi latë durët. Shka të prekshe mi latë durët? Subhanallah. Nga kur hajnë bukë, ashtë sunet mi latë durët. Masit hajnë bukë, ashtë sunet mi latë durët. Hajnë bukë, hajnë bukën me bismillah. Thejmë në fond, elhamdulillah. Me shpëllajnë gojen, sunet ashtë me shpëllajnë gojen drejë. Si me shpëllajnë gojen, me që u thotë fytin, djetarët, fukahate, vjetër në zonë, dhe që fytin për pjetë, që me shpëla fytin dhe grimset e ushqimit të cilët bejten këto, mos këndërmojnë erë të keqen. Se të prishë Allah, kjo është një gjenë. E pse me shpëla hun, ka që ti ajin të sinë e thithë dhe ka shumë plumon, ku do që frish unëve mirë. Nuk do të qkoj ajin, a nuk do të qkoj në të bakterë, mikrobe, në tërë, në organe dhe sistemi në digestivit kështë në rama. Ti në thot i pastron, pastron fytyrën të rrë, e pse në du t'i lajnë krahët, thot, përgjë, pse i lajnë krahët, ku mërë një mësë. Ashtë një studimi, si në ashtë që është shumë interesant, ashtë një brëshur është, po që i janë lenë të përkrehet, dobija e shpëllarjes të krahëve, në thot, sido mos në visen me temperaturat të lartë, visen tropikale, dhe të autori Muhammed Badulan, thot, muslimanët thot, cilët thot, pastrojnë dhe marin abdes, veç andresh me ujtë të fton, ku do të pastrojnë krahët, hapën porët e lëkurës, edhe reziku
i rrezeve ultraviolet për të bërë kanceri lëkurës është nësot në zero. Sepse ku në rrëdes dhe i pastran, nësot, ti nësot tre herë pastran, është është 5 herë në rrëdes, në kushë në mërë shumë në rrëdeset për si ka vesë, ti asë njerë nuk do të kapë qëpar, nuk do të kapë së kanë Allah kanceri lëkurës. Vaj pastrojnë vejsh, po pëse mërë që mëndë e i pastrojnë vejsh? Për mësme, shku ti mjek me ti pastru vejsh, mjek u vejsh, pa nuk është kjo hijgjë personal, a nuk është që kjo islami. Katër më qeku i merë dhe nëmbin e meri druni, misfaku, nuk është objektivi shëriatë, jo. Po ka qenë qaj lekë, thot, u do të dini namazat, lehu le e këshu ka alë umeti, le e mërë të unë bisivati, e ndë kulli sële. Të të pëmës ta kisha lo dhe angazhuar umetit tim, do të ordre, thot, që para qdo namazat, do mi pasru dhe nëmbin misfaku. Të të higjenë, pas të ti, kë njeri e ndërtoj një umet, pastërtia, mirqenja, drejtësia, mëshira ndaj kafshëve, mëshira ndaj njerëzve, komunikimi me njerëzit edhe kështu me radhë. Pejgamberi alayhiselatu wassalam do të ndalë pak të adhurimit të tij sepse ka shumë gjëra për të thënë, por nuk do të flas vetëm në disa segmente të përsëritur, por të adhurimi i tij është për të çuditë, transmeton Aisha radhiyallahu ta'ala anha një hadith, atë që Allahu ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kurbanë ibadet. A që te përbën të ibadet Allahu të zogjen, sa që thot e avinti edhe sabal, thot, edhe kanë, thot, a që te përso që janë anë, thot, janë mos i qimë ka kanë. Edhe ka mundu balin seshde, edhe nuk e kanë dhjit me orë të tërë, se kanë dhjit balin në seshde. Edhe kanë thonë, ja, rësullë në thonë, ti e për në mërë në zotë, ti që janë falë gjuna, ti që janë falë të abime, ti ke bërë këtë vepër, kështu, kështu, që ke dertin, ti ke garantuar gjeritin. Hamid a.s. e tha një fjallë shumë të bukë, e fele e kumë, abdën që pura, a nuk e meritoj që me qenë një robë, tha në dërusë. Në dërguar e Allah, tha, Wallahi inni ila astaghfirullaha, aktharu me sëbëin në madhët e filion në lejnë, a Wallahi tha në taj vaj istikfar Allah të zëvëgjem, bi 70 herë tha, mërënda ditës dhe mërënda natës, ja Rasul Allah, kure shumë se qëfar i baditi ka bërë Hamid a.s. Qëfar adhurimi, sa ka qenë modest, në dhe të ka të regu gjitha shmërin e ti se a njëri është përgadit për botën qëtër dhe ka përgadit u mbetin e ti për ta fitu ahiretin të kalën nga kjo botë duke lënë gjurë, duke shmizuar të botë për gjërat të mira, duke e vënduar në këtë botë peshore e drejtsis që është islami, duke e mësuar se kjo botë duhet të njështrojë drejtsis absolute që është Allahu. Azogjel, pejgamberi alayhiselatu wassalam, si njeri aq i madh, subhanallah, shpesha i ka rastis në xhami, shpesha i ka rastis në xhami, e një pat e ti, kur së përshku si ka ndodhjo, kjo ka ndodhë nga që xhami e pejgamberi ka shikë sisoj, dhe aqe i ka pas dhomët e veta, xhami i ka qenë me zalë, ka qenë, e mëlluar me palmë, me dhe, edhe ka një një pat e pejgamberi, duke falë namazin pejgamberi, me gjeman duke falë namazin, i ka një një pat e ti, ka një pat e ti, Hasani dhe Huseini, bisupet e pejgamberit në shpinë edhe në qafë edhe ki nuk e ka ngrit kokën nga sejdja gjeri sa ata janë lodhë mirë edhe kanë zbrit dhe i kanë thënë ja Rasulullah e ti që shpiduron këta një patë të kështu që shme mundesh të ja Rasulullah këta një patë të kështu të je pejgamberit, të je njeri malë ti duesh me një shuflak ose me një komandë mi lagu pejgamberi Ali Selen që se më tha men la jahamin nese, la jahamin le dhe a i cili nuk i mëshiron njëzit Allah dhe nuk i mëshiron يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء وشرائه صدر الله ثم شرائه هو نتشير لأنه تشفار ثمي لأنه كثير أزجة جدر بوسم أتصيلا كفان هذا سيد نرسي نفعل شمت بكر وما مدحت محمد من مقالتي ولكن مدحت مقالتي بمحمد صلى الله عليه وسلم ونك إلى دروا محمد عليه الصلاة والسلام بفعل تمية وفعل تمية اسم قروة يبرمين من عميد عليه الصلاة والسلام Kësh besuar që Allah Azza wa Jalla në këtë tubim të bëjë të kajrit dhe të rëqetit. Allah Azza wa Jalla në shëndohë për nësisë me nebërë tuaj, që të da po që të bini këtu në ndëgjohë. Kjo është një dëshmi, inshallah që ne e dojmë në mejnë nërri sëllatë të sëllam. Njerë fërë të njësë që shkojnë në mami tuaj i cili në e bëni këndërë, që të paracitëm e në të gjërët, po akëm të bëni në mëndaj programin.